kthyer sërish në studio. Do të flasim sërish për fotografin, por këtë radhë ndryshe. Do të cilim një album të për interesant dhe me shumë vlera në fakt. Bëjt fjalë për të pasur sot edhe për të prezentuar pas pak në studion ton, një fotograf të nderuar, një mjeshtër të fotografis, nga më të mëdhenjtë i fotografisë shqiptare pa diskutim. Ai është artisti merituar, zoti Petrit Kumi. Unë e kam sot në studio. Ju uroj mirë se ardhjen. Është kënaqësi për mua t'ju kem sot këtu. Dhe mbi të gjitha për të folur për punën tuaj, prej mëse një 5 dekadash të tëra ku jam përfshirë në këta album fotografit e një jete të 50 viteve karrierë profesioniste, pikërisht fotografit më të bukura të përzgjedhura nga zoti Petrit Kumi, nga mjeshtri Petrit Kumi. Ne përpara se të nisim bisedën dhe intervistën me zotin Kumi këtu në studio, kemi përgatitur fillimisht një insert rreth përmbajtjes së këtij albumi, e ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Çdo njeri ka një mënyrë të vetëm për të parë botën. Dikush e sheh me ngjyra të theksuara, dikush me tonalitete të zbehta, e një tjetër bardhezi. Petrit Kumi është një artist fatlum. Pasi fal pasionit të tij, fotografis, ai ka prekur e shijuar çdo ngjyrë e çdo moment. Sot, 5 dekada pas aparatit fotografik, ai prezanton punën e jetës së tij në një album fotografik të titulluar Jeta përmes objektivit. Fotografit e shkrepura gjatë 50 viteve karrierë profesionale kanë kapur momente të veçanta të jetës shqiptare. Një kapitull i veçantë u është kushtuar portreteve njerëzve më të njohur të shkencës, letrave dhe artit shqiptar. Mjeshtri Petrit Kumi ka fotografuar vetëm ose me miq Ismail Kadaren, Tritëroa Gollin, Vaçe Zelën, Drek Lucën, si dhe trupën e teatrit kombëtar jashtëskene. Një tribut i veçantë është kapitulli që i dedikohet shkencëtarëve shqiptar, njerëz që me pasionin e vullnetin e tyre çuan përpara mjekësinë, fizikën e inxhinierinë shqiptare. Nuk mungon në këtë album edhe fotoja diktatorit Enver Hoxha pak para vdekjes, fotoja zyrtare me të cilën u njoftua lajmi i vdekjes së tij. Mjeshtri fotografis Petrit Kumi ka përmbledhur esencën e punës së tij 50 vjeçare në këtë album, punë e cila filloi në vitin 1959 në revistën Misia e më pas vazhdoi në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, ku punoi deri në vitet 90. Një prej momenteve më të bukura të kësaj periudhe, Petrit Kumi ka kushtuar një kapitull, vizitës së Nën Terezës në Shqipëri. Fotot e saj në aeroport në familje mikpritëse të motrës së saj Age Bojaxhi janë fotografi me të cilat Petrit Kumi ndjet krenar edhe sot pas gati çerek shekulli. Artisti merituar Petrit Kumi me këtë album i ka dhuruar jo vetëm të apasionuarve pas fotografisë, por gjithë njerëzve një pasuri të vogël historike. Gatitur, krijuam një ide në fakt rreth përmbajtjes së këtij albumi, por në fakt duhet shfletuar faqe për faqe për të parë se çfarë pune kolosale është bërë gjatë këtyre 5 dekadave jetë profesionale nga ana juaj. Shumë përgëzime edhe një herë. Si lindi ideja për të përmbledhur të gjitha punët tuaja të këtyre viteve në një album? Ka më shumë të thënë drejtën ka shumë kohë që jam munduar ta nxjerr atë album. Jam menduar shumë gjatë, por edhe kam punuar shumë gjatë. Sepse ishte e vështirë që ti seleksionosh, kjo është një pjesë shumë e vogël e gjithë fotografisë time, arkivës time, cila është edhe shpërndarme, disa i disponoj unë, disa janë në për arkivat e shtetit. Edhe e pata,
e ndjeva të domosdoshme që unë kisha i borxh të ta rregoj publikut atë 50 vjet. Sepse është një pjesë e shumë e rëndësishme e historisë së shqiptarëve në përgjithësi që ata që e kanë jetuar e dinë sa e mundimshën ka qenë e periudhë dhe edhe unë i shprehë në fotografi në me gjuhën time, me fotografinë e kronikës, me fotografinë e reportazhit të gazetës, e cila më ka shtyp mund që ta zhvilloj fotografinë në këto nivele. Aty ka fotografi të grupeve të ndryshme, nëse do t'i gruponim, janë fotografi të personazheve të njohur, të cilët janë bërë akoma më të mëdhej me kalimin e viteve, sepse janë fotografuar shumë e shumë vite më herët, kur kanë qënë shumë më të rinjë, po kështu fotografi të cilat të tregonin jetën e asaj kohë. Bëhet fjalë për kohën e një sistem, kur kemi jetuar tërsisht në një sistem tjetër, në një sistem ku pa diskutim nuk ishe shumë i lirë të fotografoje ashtu siç do dëshiroja, apo realitetin si që mund t'ishtë a e vërtet, sigurisht që ishte në kuadrët e një presionin propagandistik, i cili ishte i domosdoshëm për kohë dhe i pashmangshëm, nuk është se kishte ndonjë zgjidhje tjetër, por nga ana tjetër, këto fotografi me kalimin e viteve dhe kohës, marrin një vlerë tjetër. Çfarë ndjeni ju teksa i shikoni këto foto të realizuara në të kohë pas kaq këtyre viteve? Pikërisht mendimi që mu unë i vlerësoj shumë, më shtyni që unë duhet i botoj pa tjetër, sepse kisha shumë fanca, shumë njerës, shumë personaje që unë kisha fotografu, dhe ato e konsiderorin dhe ata vetë që dushin të dilin edhe njëherë, të rilinqin edhe njëherë në këtë periudhë, për të parë se cilët kanë qenë figurat, në që mënyrë ka përnur shëqëria shqiptare, sepse unë jam i gjithanë që më në albumë aty, pavarësisht se ne po shohim edhe artist në këto momente, këtu kemi Avni Mullën edhe Nina Mullën, sa po pam Gaqo Çakon dhe bashkëshorten e ti, çiftet e famshëm të artistve, kemi Dritora Gollin edhe bashkëshorten e ti gjithashtu. Po kështu, ky është Teti Papa Vrami në këto momente, është Teti Papa Vrami i vogël. Kjo Teti Papa Vrami këtu ka qenë 2-3 ditë para se ai të largohesh nga para se ta ratise. Po nuk mund ta mësonja këtë punë, po binte dukshëm në sy që aty kishte një përgatitje për të ikur, po. Sepse kishte disa tesha rreth e rrotull, aty që ishim mbledhur. Më kuptoj, dhe pastaj kur e merr vesh shumë ka ndodhur edhe me Ismail Kaderen, më që ka bërë vesh 3-4 ditë që unë isha në shtëpi edhe nuk e kuptonja. Po unë shif një fotografi të mia të bëra me kohë, që ishin poshtë divanit, edhe unë e pyes Elenën që çdo kjo fotografi këtu po është. Po ja, po bëjmë ca pastrime. E fotografi ishte një kujtim i rallit saj dhe e mori sepse ishte në kohën e fejesës. Dhe ishte bërë për gati për të marrë për në Francë, fotografia. Ja, dhe kjo foto këtu shumë interesante. Ismail Kaderes nuk e di se ku ndodhe që tu duhet të një një torno. Këtë fotografi e shef për herë parë në të bumbë. Sepse unë e kam gjujtër, si thush, sepse fotoreporteri i shtypit, i kronikës e kakët, në mundësi që i të rritë kapi momente sa matë sakte, kura i bënd të punën fizike në gjithë shkrimtarët, sepse ishë të detëruar, po thuj se gjithë shkrimtarët që i të presin të rendë, për dojnë gjumë, gjumë me popullin tjera, këto momente politike shumë vështira që ishin për artistët, edhe si dojnë që ti ishte puna me mjështrin tjime, ose me dëshirët e mija, unë isha përthuj se shok dhe me gjithë personajët, veçanërisht të artit, kulturës, letërsisë, edhe për të qenë maj të sakë në fotografim në tyre, për të i kam më në karakter ata në fotografit. Dhe me nëjë që i kam ka për karakter, dhe unë i kam si vëdër fotografit veçanta, ka dhe shumë figura tjere që për munges vendi mundësisht spatën farën të kështë. Për mua, unë po e them që tani kisha ndërmën të thëja në fund, po që tani prandaj duhet shfetuar faqe për faqe, dhe është një ide shumë e mirë për të adhuruar në këtë prak festash fund vitja, po jo? Po, normal. Do t'i dhe dhurat shumë e veçantë për të adhuruar. Për dhurat mund t'i që edhe për dikastere, që i person, të hujt i intereson më shumë për këtë. Që ditën e parë që kjo u afishu, ose doni në Facebook, unë pata mesaje nga Italia, nga Shkupi, nga Prizreni, nga Prishtina, që më përshëndecin e si ta kemi në dorë këtë album. Sepse kritikë të fotografisë socialiste, realizmit socialiste, që i qojnë përëndim, me kërkur me do mëzdoj që ta shikojnë të fotografisë, se shqiptarët, autorën shqiptarë nga cilët anë kanë
janë mbështetur tek fotografia e ruse apo çeke apo sepse gjithë rajoni se ndonë kishte pothuajse një karakter fotografik. Sigurisht, tek fotografia e realizmit socialist në kuadër të gjithë artit të realizmit socialist, sigurisht edhe fotografia tham që nuk mund të bënte ndryshe, ishte pjesë e saj dhe e tillë do të ndërtohej gjatë atyre viteve. Ne kemi foto disa prej fotove të zgjedhura, të shkëputura nga ky album. Në fakt janë foto shumë të bukura, ëh, pavarësisht se i përkasin asaj periudhe, por nuk mund të ishin ndryshe, e tham edhe një herë tjetër. Foto vërtet të veçanta që na ngjallin shumë nostalgji dhe shumë kujtime kur i shohim apo jo. Normal, juve duhet ta keni edhe keni qenë mjaft të re në ato në atë kohë që pas ndryshimeve të sistemeve politike në Shqipëri që rrugët tona ishin të zbrazura, të thata, të varfëra. Edhe në këtë ambiente, në këtë situatë, fotografi kishte të vështirë, jo vetë fotografi, po kineasti, po poeti, po do t'i përshtaten në këtë kohë gjithë direktivave të partisë, si të nxjerrin një vepër krijuese që ushtria populli ushtar, apo njeriu i ri, apo parrulla të natyrës që atëherë na dukshin të vështira, po kjo është foto gjithashtu shumë e bukur, kjo foto e konceptuar shumë bukur. E vetëm gjë që të shmangëshe nga kjo gjithpunë nga fotografia skem, ishte gjetja, këndi i vështrimit, situatës, ose se në fakt fotografi në vetë vete, ashtë dhe veti që pak si regjizor, po se pati këte veti, edhe mund tjetë bjeri në fotografi të rëndomta. Edhe, po të shkosh të tjetë e beta, ta shikoj fotografin, subjektin, ne i këndë që nuk e shef dotë, njeri ju i zakonqëm. Shisaj, kjo është një gjetje i zakonqëm. Ashtë një kombinim grafik, unë kam përfitu se unë kam pas shkollën e pikturës, edhe si rastisi kisha preferenca për të mërë me fotografi, mu dha rasti edhe shpërtheva këtu edhe jo në pikturë. Bukur në fakt, janë foto vërtet shumë bukura që kur ti shikoni, jam e bindur që do të emociononi. Ka foto surpriz, foto me cilat ndoshta edhe foto që janë bërë të famshme sepse janë përdorur shumë për kopertina, foto le themi që kanë hyrë në histori për faktin se janë pikërisht ato. Fotot për shumë kjo vajza duke pirë ujë me shtam, që është një vajzë në aksion. To janë njërës thjesht, nuk janë modele. Ajo është në aksion. Në aksion, me siguri duke pirë ujë me shtam. To janë vajzat thjeshta nga fshati, nga qyteti, nga shkollat. A që gjallë është kjo foto, sa të duke cikur po e shion edhe ujnë gjatë kohës që shikon ato, të duke cikur po e qëndronë edhe veçëria për të ndarë fotografia. Është apo së është artistike? Pa, ndryshe, është e rëndomët edhe nuk të lidzohet, nuk të preferohet. E vërtet. Në faktë, tash që ka shku, jam ba shumë vonë, personajt e mi mund t'jen shumë vjetër, disa nuk jetojnë në atë bunë. Keni pasur mesaje, komunikime nga personat të cilët e shojnë vetën shumë të rinë? Që kanë qenë fëmi dhe të janë prinder. Që janë prinder me fëmi. Edhe unë gëzoam ose më kam një kënajësit veçantë, kur personajtët më referohen, se do të thot që ato kam përqy fotografin time, të tasaj kohë. Edhe kjo foto, mua më duke cikur e foto të njohëra, se mund të qenë një kopertir e viste për shumë. E vetë bja gjash që marja e kapeles, të një tjetëri dhe në dosje një personajt tjetër. Sepse këtu unë zbulova që këtu ka t'i pare, këtu ka zhenim, fotografie, mund të nëzirë më bugur. Edhe kjo me qenë konkretisht, ma i kjartë, ashtë dhe fotografi në zhjen nga një varkë i poemës Fatos Arapit, për i cili kënon dhe ngruni dri, bugu, së re. Edhe unë du të asë përthej. E kam pas si metod punë, unë që vargjit e Ismailit, apo... Po gjithësi, vajzën aty e keni gjetur shumë të bukur, duhet ishte pak më burërore që tishte fiksa shu si duhe modeli i propagandës, apo jo. E vërtej, në ato vite do të e kishte parë, dikur të thoshte si që nga kjo si italiane, si që thuej atërë për shumë bukë. Kjo s'ka pa makjash, kjo s'ka pa një gjami, gjithse figura shumë në vjetra, ose shumë të rëndom, të plejt, herojsh. Po e një munduar të bëni gjëra moderne për kohën, pavarësisht se ishit brënda të detyruar, brënda të rëndom. Këtu të këne thuët që kjo është fotografia realizmi socialist, unë nuk e dipsi vjet e emni socialist, apo pikturës, po... Po pëse ju mendoni që nuk është të tjilë? Po vetëm rejon, kërë një gjithë rejoni jonë që ishte i sundim në komunizmit, quhet realizmi socialist. Një kritik italian që më qërë mund letrë, të shi, fotografia ju i thot ka një përqasje me fotografinë nga reze, thot që mund pëlqenë shume, dhe më qërë fotografit, bu që i kanë zirë nga revistat e mija, më qërë me e-mail dhe më thot që fotografia ju i është interesantë, të kemë shumë fotografi
që ti studioje ose ti kritike, saj. Edhe thot, li ti ven emin si të denë, thaj, socialiste, po kjo është që fotografi, thot. Nëse, si do që tjetë, për diri sa ka element modern, ajsa ishin të lejuar për kohë dhe ajsa kemi mundur rrutë. Po, ajsa lejoshin dhe ajsa ishë unë informuar. Edhe ashtë qeshtje e talentit, se jo në gjithë talentet njënë barabarta. E dikush shtrijet në këtë fush, kam pas dhe kolegë tjerë që janë shtri për shemëll një fush tjetër. Sot e gjovat një tash sa po një lajme, tash tap një ekspozit, sot e Shan Picit, i cili sundon dhe vetë malet. A ishte një mjeshtër, unë çdo takim që bëshe me mjeshtër, i kishe një leksion për fafin. Edhe për të shfrytzuar, edhe kjo është edhe për fotografët e ri, që për të shfrytzuar, që ti të tamzir, të hysh në këtë rrugë të fotografisë, që është shumë e preferueshme, shumë e pëlqyeshme në botë, kudo e përdorshme, nuk ka vend të jetës së njeriu që nuk përdoret sot fotografia. Edhe është mirë që këtë kontakte me figurat tjera të artit, letërshia, poeti, fotografi vjetë i mjeshtër, sepse në çdo takim për tyre ka një leksion veçantë, ka përvojë aty në qofë se ti e thithe, merë. Ashtu është. Kështu ti mund të trashgohet profesioni, paska se këtu në vendin tonë, për shemë, ka një mangësi të do të ishim më të organizume, të ketë një shoqatë, apo të ketë një... Po ndoshta mund të organizonit juve një shoqatë të tjilë, nuk e keni menduar në njëherë? Kam tentuar, po ja ku do t'i vi koha në ofta që do t'bët një gjatë tjilë, sepse... Po nuk e bot juve kur s'u t'a bëjnë, që t'a konë ndoshta juve. Një fotografi tjetër e cila të reqë vëmëndjen në këtu, ne përmëndëm dhe në insert, është fotografia e diktatorit Enver Hoxha. është fotografia e fundit e ti, e bërë për së gjallit, sigurisht. është fotografia e famshme e cilën e mësuar të shojmë, fotografia që u bë zyrtare, ku u shpallë vdekja e ti gjithandej. Keni qënë juve që ja keni bërë këtë fotografi? Kjo fotografi është përdorë në ditën kur ai ndroi jetë. Po, me atë në shiritin e zi. Po, të fotografuar është në nxjerr 2 muaj përpara. Kjo fotografi? Atë nxjerr në shkurt, 11 shkurt vitit 85, dhe 11 ose 10 prill, duke di kur ka ndroi jetë. Pra, është publikuar përpara se të vdiste kjo foto? Nuk është publikuar. Nuk është publikuar. A ditë si shduket, ata ishe unë e shkruj një shkrim, aty si shduket ishe të pregatitun, që du është bënë një fotografi që ato ta kenë për një rast tjilë, sepse këj moment ka qenë te për vështirë që unë të fotografonja, atyre i kishte pëlqyrë fotografia jime, unë përnonja në revistën në Ydli, nuk nështë ishe i atashur, a i kishte tjetër njërës, kishte bodyguard e vetë që më bërë që fotografi. Fotografët e vetë personal? Fotografë që i bërë që shdo një vizje, për nuk kanë asë interesat, po. Historia është historie dhe kishte, unë u fiksova që duhet të botoj edhe këte fotografi, sepse pjese e historisë të vendit tim. Negative qoftë, nështë pozitive qoftë. Këshu kam dhe fotografi në Edit, unë që bisedon me Edi Ramës, me bajde vetë, kështashin, cilin unë e kisha shëqdje, vizitonja artistash në për studiat e aktorve, dhe piktorve, të skriptorve, të unë gjërdit dhe të bësha vizita. Se ishtë e pa mundër. Kështu që fotografinë e Enver Hoxhës u bë thirrje nga familja dhe unë kam pas vështërsi të mëdha që ta bëj këtë fotografi, sepse ka dhe i problem tjetër që të fotografosh një diktator, është bjep mjaft e vështirë e ti nadhe shti për para diktatorit për ta komanduar për të bë fotografinë, është shumë e vështirë. Presion i madhë duhet këtë qëmë, është presion psikologjik, është presion psikologjik, është frikë mekanikës, se ti do të bësh këte mamë mekanikës, që ke ndorë. Po i pëlqenës, po i pëlqenës, si do reagojë. Po i pëlqenës, do bësh prova me bodyguarda, me shtatin e ti, më thetë thashe si që ka mund përdorë në këtë rast. Dhe këtu unë kam përdorë edhe një metodë që të mësuar në kinë nga fotografi i Mao Zedunit, sa që përthëdhanë për atë punë, se a i më shpjegon dhe si fotografon Mao Zedunin a i. Në fotografi i Mao Zedunit? Mao Zedunit, në një leksion, në bëndë e murë në leksione për realizmi socialist, fotografi në realizmi socialist në Kinë, edhe a ishte fotografi tia, edhe unë, edhe ne kemi shumë të vështirë, thotë, se pa i ashtë i smore të undet, edhe zagonisht njeri u kur vjen për para objektive dhe kontraktohat pak, edhe qofë tu në studion, televizive, etjera, po, momenti ishte shumë i vështirë, edhe në që është drejta, këj moment u fiksu vedëm për herën e parë. Pastaj, të gjitha fotografit që unë ka ba mas asaj, ato nuk kishin më vlerë, sepse aji erdi në gjendjen e parë prapë, u kontraktu prapë,
edhe s'kishe një... Po juve ndërko nuk i keni ruajtur ato, nuk i posedoni, ju a dhani juve ato foto, i bajtët juve? Këte unë e kam ruajtur, po të tjerat ishin prone... U shdukën me njëherë, po. Po, po, prone të asaj familjës aty që ishin aty rrotën me. Po, po, po. Sepse da shi unë... Një pyetje të fundit, zoti Kumi, sepse koha fluturon edhe pse këtu mundrihet... Mundrihet me vite dhe tëra për të komentuar shdo foto, sepse shdo foto ka një histori. Fotot e bëra për nën Terezën, shumë shkurt, një koment të shkurtër. Keni qënë shumë pran sajt e kësa keni fotografuar, kur ajo ka ardhur në Shqipëri, në vizitën e saj në Shqipëri. Unë e kam fotografuar të në gjitha vizitët e saj që i këpër Shqipëri. Po. Edhe unë miqësova, ka i shumë atë, sa që ajo sotë e edhe në shpinë time. Sa bukur. Unë miqësove dhe ajo e kishte mjaftë dëshirë, nuk donë të më, me gjithë se ishe një... një rekomandim që mos përzien fotograf me këte, sepse shëqërusit e saj nuk doshin të përzien të lodhin shumë, po unë u familiarizohë me te dhe i rrisha në shpinë kër rritë e bënd të pritë, kër banon të ajo. Edhe kështu që unë kam emocionet dhe qanta se edhe kam jetuar në banesin e saj në Romë. Por edhe duhet të ndjeni si bekuar, besoj unë. Që keni takuar atë, por edhe mbi të gjitha që keni realizuar, keni pasur një jetë kaq të pasur, me një profesion të kësaj natyre, i cili ju ka bërë të shikoni kaq shumë e shumë gjëra në jetën tuaj, dhe më pas ti përmblidhni më të bukurat në këtë album vërtet e jashtëzakonshëm. Jeta përmes objektivit. Fotografi dhe shënime nga Petrit Kumi, mjeshtër i madh, fotografist, artisti i merituar. Ishte kënaqësi dhe për mua që ju pata sot këtu. Deri veçantë, faleminderit, për shumë suksese. Një dhuratë shumë e bukur për vitin e ri që mund t'ja bëni njëri tjetrit, ose institucionet siç propozoi zoti Kumi. Është vërtet e veçantë. Ose miqve të tuaj të huaj, sepse është vërtet një dhuratë shumë speciale, engas për ta, do t'i shërbente dhe do ngjallte shumë kuriozitet. Edhe një herë faleminderit shumë. Ne kemi publicitet, takohemi sërish pas pak.